Ja, ku jemi me një tjetër vlog me vajzat me fytyra të reja për juve. Si keni parë asnjëherë të vlogojm. Say hi. Alma. Hi. Atëherë, e shikoni si jemi bërë gati, jemi bërë të bukura, jemi bërë dasëm. Dasëm në Kosovë. Kosovë. Kosova na pristi. Sonte kemi dasëm në Kosovë. Jemi pak vonë, por po blinim dhuratën. Është ora 5:07 minuta. Shpresoj jo 5. Pashtë 5:15. Jemi gati për të nisur. Thjesht kemi ndaluar këtu se po bën Ola, kemi dhe Olën, Olën e njëni tashmë. Po bën një ofertë, nuk e di pse. Një rimbush, ja. Pse më ka dalë kjo? S'pa kuptoj. Po bën një rimbushje për Vodafone-in. Unë jam Eagle, Maria është Eagle, po ti e Alma? O, zoti mam, ne... Shqiponjet, Shqipet, po shkojnë Kosovë! Yej, po... Ne që kemi Eagle nuk na punon mirë. Telefoni. Jo, nuk ka farë, s'ka valjë. Për skandal, po shqyqyr që kemi gjithmonë një Vodafone me vete, është Ola, në shpetoj. Dhe, më në fund, do jemi një pjesë një dasë me Kosovarem, shumë e ljumëtur, apo jo goca, nuk kam qënë asë një herë, dhe ndaj do ndaj me juve eksperiencen tonë, se si do në shkoj rrugën, hotelin, dasëmën, me qënë se është dasëmë parë për ne në Kosovë. Dhe për mua shumë. Edhe, e gisha, isha shumë entuziaste, pavërsisht se edhe vajza që do martohet, dhe shoqja jonë, në përbashkët, edhe... Me zi presim të shohim nuse. Ja dhe Ola erdi. Vodafone të rejtë. Say hi Ola. Bye. Hi Tasha. Hi. Dalesa e parë, deri tani. Majmë dhe një gjykë. Po pra. Po ma mirë Marke, dalesa e parë, ku jemi këtë Ola si shoferë që ja? Jemi të këtë... Nuk jemi shumë largë me thonë drejtë. Po shkoj. Kemi një orë e gjysë që jemi në trafik, po... Unë dalum se nuk rrinim do të më papiti qka. Jemi këtë, nuk e di pësi ram. Ram rreth e rreth. Ja dhe... Kërë shkatë. A e mban do të Ola? Të ndimajmë të mbash? E për ushime nuk qahet! Për ushime nuk qahet Ola, e mban! Ja, erdhëm. Erdhëm në dokan. Erdhëm që mësë erdhë që të vini. Aaaa! Ua! Që e këtë e sa bashkë? Po si ka mund si duhet jenë duke da, po do jenë atje. Ka shumë trafik. Po jemi jonë zi tu ka maru, po ndalin, tu një nga një dalin. Erdhë një nga një dalin. Ne, e me ti se do. Ja, në vdej. Ja, nga kraukën, e? Po, një kraukën. E, të shpresojmë, ua, jemi shumë vanë. Jemi shumë vanë. Njerës. Po shkëm fiksi krushit. Ora gjashtë. Jemi që jemi presi krushit. Po, edhe femi ishim ato. Shkëm e krushit. Ora gjashtë. Si të shkoj jeti me krushit? Tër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 
Tele. Kush je ti? Ti je motra e dhëndrit, po ti? Imagjino dhëndri si bëj shell bjond. Okej, okay, bie dalun pastaj. Motra e dhëndrit. Do pysin gjithë po këto kushenga, mi kushenga, këtë që erdhë me vonë. A, pa, pasar 5 dje kam, po... Edhe unë e kam shumë e shumë, kur hyja shumë, kur bje në zikë shumë, se pjenë. Minuta në dogan dhe pse u dukte si kur ka shumë ngarkes. Kur mbaruam shpejt, si duket na pan të bukra. Ok, tani jemi shumë bon, por qësë si do nëzitojmë dhe të arrim se s'bon në kohën e duhur. Apo jo? Yes, yes. Jo, jo. Mirë, si të shti. Kështë nuk do arrim, dum të arrim, po nuk do arrim. Duhet me arrit, po pilotja jo do arrim e si s'bon.
Arrita. Se di thjesht e lan. Po e ma arritur thjesht. Thjesht na duhet të. Po bëjnë në vushtriti. Jemi në vushtri tani. Ola po kërkon lokali. Në vushtri. E mos i pa lan Mitrovic, a kthim ose pyesim diku. Ecim drejt. E lan petrol del këtu. Ecim ne, ndërkohë them. Ajo ozra. Kam vështirën e lan, nëse ajo ka aty bish, duhet të jetë është ta salla e këtyre me Amazon. Do të jetë logjikisht ashtu bisa ajo. Çu kështu thuhet Amazon, ne lan. Mund të flasësh me motrën? Sa Amazona kishte. Po të flas, mos ka internet. Do flasësh ti. Si? Amazon. Amazon këtu? Në këtë zonë. Të kishte disa? Mm. Shiko, këtu që kemi në location, ishte tamam këtu në babo qashme. Që që gënë? Babi, që që gishtë? Kupra po po mitë, po po... Babi lotë, së që që gishtë? A shu i kisha se hapa që da shikon? Po mi atë të këthejmë ose pysim jo, nuk të këtu se me jemi një sens. Pysim këtu për para. Po ecim para, jërë tani para të ecim. Ula ka dalë ndërko. E shikoni? Po pyet. Bravo, bravo! E gjeti. Ula! Shpeti mjetë. Jo, shpeshtum duhet me këthe dhe neve. Në këta tani. A jam me ne edhe këto? Po jo, jo, nuk jam me ne. E, po burtashon që... Më duhet të shkojnë i dasëm. Elan. Elan? Elan e ka... Hotel. Si? Lokal. Elan restorant. Elan restorant, Elan, nuk e di. Që është në babi... Babi mos. Po. Nuk e di, ajo më thate Amazon Hotel ta jo shumë. Në atë një, pa. Amazon Hotel është vetëm ai atje. Do këthejmë këtu? Që sa të shkë, të pushtë dhe jirë të anë mërë. Okej, rafsh. Ti i të? Po, këthejmë. Andë që sa të shkë, të shkë, të shkë. U, është e Dina. është e Dina kjo? Jo. Jo. Hetë, rafsh! Kështë që të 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 Më gjino, më ndjek një nusë të tjetë. Më në gruet, se tina e dhe qizë të shumë e shkon të asën të hujsh për shumë, sa ka lezet, ka lezet. E Dina, la? E po po kërkoj me Dina. E ko me gjithë ljumë të dhurate të dhurate. Ma, po këtu, të këthejemi kështu. Si kështu? Po pre se është blokuar aty. E si të futëmi në këllë, aji, hotelit aty? Da, ka shumë. Kjo goca që ka emrin Ola, shkoj me pyt për restorant. Për... Jo, me që se ne po kërkojmë restorantin kështu me pa tjetër me ngullë. Me këtë rrugë gjejmë dhe hotelin, që e Dina nga ka nga tru, qik nga ka bu e lunch. Një ka Amazon Hotel! Nuk ka dhe oma të nuk pësë. Tu s'ke dhe arash. Ja, dhe kjo që... Po hatin që po ba? Unë karamella. Unë ta tregojmë? Po. O zot. Jemi mirë. Jo, kemi këtu, kemi një nuse, po. Po, kemi dy herë që kemi ndaluar me këtë nusen, edhe kjo nuk është e Dina. Kemi edhe një tre dasmore aty që qengan vesh. Po, dhe menduam se do ishin të gjithë bash. Mos kontroll lolët me Dina. Dërkohë ta kthej se di unë se Ola. Ha, kthej. Ja, presim Olën me padrë. Po pak të kapit se ku mund të jetë, a kupton? Edhe në çështën ne nuk kemi zgjidhje këtu. Ola është diku atje. Ja ku erdhi. Që si vjen? Vjen gjithë dhe lipe. Që vjen si shtangiste. Marin që petë. Cetetet e ka arë. Nuk ka dhe etë se kemi një 23 km larë. Sa bukë. E qa? Fillo për me... E morë me kapin ti? Jo. Me kapin, me kapin, me kapin, me kapin, hec. Bukë pasin. Ndërpo Alma, ataj, hec me kape, kape atje, kape. Aj, Alma, petje. Shpejt, vetëm Maria nuk është bërë gati. Jo, Maria s'ka nevojë të bukur. Jo, Maroj, punë fjallë bukur, vetë. Po, a, ashtë. Që si ka ftyrë në lokum? Lokum me arra. Me arra është Alma. Loma ishë më gjelë për parë. Ja, ja. Ishë në të? O, plak, të mpresë është i qikë motë. Se atë më pritë dinat e dasma. Jo, më lokum, lokum me arra. I, a ka përcet atë janë në të? Se atë në zidin punë. Alma kamramanja. Mhm.
të kështë i smumba me nga ka policia, oke? Okay? Që rështë i shtë atë zonë? Oh, mu i tret, po dështon, që flarë? Lajt qoftë. Që lajt qoftë, usë kam gjokë, shushë jam oke. Okay. Oke. Okay. Gënjeshtë, gënjeshtë. Qa trafik? Imi shumë afer, po kemi shumë trafik, si dhe bëm halet. A më të afusti? Ska si rrugë shkurt, jo. Ndërko Maria për gjyët. Shumë për hap me gishtë, asë nuk e ka marrë të gjithë. Që po hap me gishtë. Që s'po le ti se ka marrë unë? Prit o vla, prit, kujti, që do në ti? Ua më briti nusja. Për dalësëm prej, e, irdhe, me arritë, me arritë, më kuj kemi e dina, nja kuj kemi e dina. Ako është e dina, ti e? E si ku që është e dina jo? Yes, dasëm. Yes, të dasëm, ne kemi në Shqipëri. A e ndonë si? Po, pritë po. Kemi 2 minuta punë këtu, bëndaj. Po, shirin pak i kajti. Po, po, e kuptova, po thashtë ndalim pak se duham marim pak punë. Faleminderit. A është ajo? Okej, okay, ajo është ajo, ha? Ajo mi është. Unë e disë. A është tes. Ajo është të gjithë salo njerës. Neve jemi këtu. Ska problem. Nuk ka lidhe, më varë se si është rasti. Vaj se si futen ato. A shumë të futen? Por në do të gjithë si të shumë si ka si në rasin, ne do futen i mrapa. E di ku to si ka si e shumë. Kur të shumë vale që ku e të lek? Ulla. Me njëra? Po. A njëra? Me hapë të ta njëra. Tu jashtë. E, okej, e, okej, to. Jo me njëra. Po, po. Ja i vendosi nusës? Po, nusës. Ja dhe Alma, bërë gati? Wow, se e mirë. Hej, na tërgoj qik fustanin. Wow. Dhe me pas. Wow. Gati? Ok, jem gati. Gati goca. Ja, ku erdhëm, tu jemi jashtë lokalit. Dhe lokalit dasmës quhet Elan. Sala, kogja e madhe. Presim gocat, Ola ka shkuar të parkoj. Gjithë dhe makinë e nusës. Ha, goca! Më mba një pak, të rëgoj pak veshën? Atëherë, kjo është dhe veshë ime. E ka marrë fustanin tek Anisa Collection. Ja prishim i qik video. Ja prishim qiftin e mrekullushëm. Tane është momenti që të në bashkan qitën në sol. Qifti Lirituni Medine. Uni me Liriton, uni Medina.
Hajde goca, kesh video për YouTube. Hajde goca, shoqnia. Shoqnia e nusës. Akoma s'është ngrohur situata, s'kemi pirë akoma alkool apo jo. Nuk do njëri të pijë alkool këtu. Ua, s'kishte asgjë para. Se ta do fillojmë alkool. Tu jemi në pasqyrën e tualetit. Ti thësh banjë. Ti shkurti në hale. Troj çfarë me kuptu gjithë. Ta vendosh se skapi akoma. Kishte verë të kuqe. Ne dua verë të kuqe. Po ti? Sa ti e vetëm 2 elektronë. Sa po dolem, mbarovi dasma dhe si mbaroj ta dini ju, nuk e keni iden. Hajde këtu, hajde. Çfarë ishte ai, një belly dance? Kjo ishte, nuk e di domethënë, zjarr fare, ushtonte muzika kjo, nuk mbaronte. Nuk kishte fund te dritmja e armës. Isha fut në prizë. Sikur ta kishe fut në prizë dhe nuk ja hiqe dot. Sikur ta drit tek korrenti. Dhe ta mendoni është ora një paqëreg. Se ka qenë mbaruar ne? Po. Ua, sa herë të kemi mbaruar, shumë shpejt kanë mbaruar ata. Wow. Osa e ikim sa shumë se kanë. Jam bërë shumë nga ikim tani. Tani jemi për te hoteli, shohim ku do shkojmë. Do e marrë me vete gjithsesi. Gjithsesi dasma mbaroi. Ju jap një kështu mbas dasme. Një tur të vogël. Jemi bërë të sopë nga kambët, nuk ecim dot. Kur të heqim ne, si veshim dot për një vit. Ska gjë? Ua! Tu që nga shumë ftoht. Sot tani... Kam ftoht. Jam gjithë djerë se belly dance-i mund zekë i shumë. Nuk është i pas ti belly dance-i du i shumë. Ha, jepi, jo, s'ka muzikë. Ushton dhe muzika, kjo vazhdon të dridhja më tej, por se nga i vinë të nuk e di dhe më të. Buu, da ta shqipën të rrëve nga i stokit të. Jam e nastike. Ta mendoni se vajzën më të vogëllit të sajtë? 10. 10 të mave? 11 të parë. U bënd me s'mu një zemë të që qokin. Shikoj një pak që a mami kemi këtu. Ok, s'po flasim për vetë, po flasim për këto që ka dy goca. Që ke li për banane në tërë? Sa po kemi... Që banane këtu? Që këtu e ko nuk? Kemi ndaluar këtu të proper pizza në Prishtin jemi? Po, Prishtin. Ja, ku jemi këtu. Ka shkolla për t'i përësitur. E imaginoni dot? Të mbaroj dasma dhe ju dhe të shkoni direkt tek pizza, ja pra. Ndodh dhe kështu. E po kështu e kemi mendje vetëm për të kërcyer. Sepse nuk kam, a kupton, në momentin që ti kërcen gjithkohës, nuk të del koha me ngrën. Po, dhe ti ikin pjatat. Ashtu, ti ikin pjatat. Edhe tani përfundon te proper pizza. Ai pra që ato pijet alkolike ishin skadona? Cilat pije? Po Coca-Cola skadona. Alta. Gota si ju duket doma? Qike, qike. O, zot, kemi marrë një super pizza të madhe. Edhe... Katër veta dhe nuk e përfunduam. Piola. E kuptova, po nuk të pyta për shimin, pyta si duket doma jone famshme. My man, gja. Mirë mëgjesi, jemi bërë gati dhe kemi dalë. Mirë mëgjesi, goca. Mirë mëgjesi. Ano, pa një banane, që të marrë energji. Lusi Alma që vjenë përgatitur. O, zoti mavë, pushuam pak, por jo shumë, jemi gogja të lodhura, tani jemi për rrugë, po do hajmë diqka pare se të njësemi, apo jo, Ola, se ti nuk e njës ditën do të pangra. Gjë e përsh do të pushtu. Jesë. Porsaj? Ti e të më rrugë. Do të flasim pak për mbrëm, për dasme. Në më flasim pak. Një gjë tjetër që na shpëtoj, ne nuk e merrnim dot me kamerë, ishim kur arritëm te dasma, te salla, edhe aty ishte një vajzë e veshur fik si nuse. Tamam si nuse, do të thonë nuk është se kishte, po një që gjetëm aty në shesh vallëzimi, do të thonë u shkuam. Edhe po vallëzonte ajo me disa të tjerë dhe binte në sy sepse po kërcente edhe në mes. Ngjante tamam nusja. Ngjante si drani. Po, dhe ne po ecim dhe isha për pak kështu, po të më shikonte njëri, do të thonë me një kamerë të mkapte, isha fiks. A jemi këtu, do të thonë po shikoja gocat, goca nuk jemi këtu, kemi nga trutasëm.
këtu ishim këshu, vazhdo e të aty se jemi mes salës. Edhe... Ku po pyes? Konfirmoj un, i them dyes, edhe i them okay, jemi okay. Po pyet dy shoqet e Edinas, nusës, që ishin diku aty, edhe i thash s'ka mundësi, aty është një nusë tjetër, nuk është nusja jon. Dhe isha kështu, hajde kthejmë goca, u ktheva un për tikur. Alda ç'a po bën? Ishin kështu. Ndërkohë më flisni ju, se po them Alda ç'a po bën. Edhe aty ishte një skandal i papar, nuk doja fare të gjendesha në një pozicion të tillë, që aty kishte një tjetër nuse, ishte fix nuse, nuk e quaj dot një gjë tjetër. Përveç kësaj, gjatë komplet nuse, po kishim edhe dy goca tjera që ishin vesh me fustane me kosh, edhe me xixa, me kështu. Nuk e kuptova tani, gjëja që urrej më shumë në një dasëm, është të shkosh t'i afrosh nusës zakonisht, por jo në aq detaj sa ishte afruar mbrëm, nuk e besoja dot, do më thonë. Na dukshim sikur ishim në një dasë me tre nusa, dy nusa. Nuk e di se si mendoni juve, lini komentin tuaj. U knaqëm, por që në atë dasëm ishte këtë gjë që sa më gjë. Mirë më njës. Ti nuk e nevoj me pa. Me djath, me të ushqip, e më bëshmi.